Voorzij mij dat hier in nu kan door, nu kan stuur, nu kan juist. Maar dat doe je met blok, en met figuur, en met emmer, en met bijemmer. In die is het moeilijk voor mijn emmer dat die Britten priet in je spas. En die met dat het doel is pas fijschen. Doel zal je berichten, hij pas fijschen, ze vrouwen hier aan de jet in te doen. Maar man die zo over de mond. Doel is pas fijschen. Volit ton qezin e njerëzit dëshmitore me gjithë shka prapëllaj pa fajshëm. Po? Se duen me denu sa njerë të hirin, si ajderin të minu, min momentu nuk kam ni se ka vra njerëz. Nuk kam ni, aja është gjërë mëj miri, edhe aditët bëhet gjyxi, do kisha s'ka mundësi me ju bëhet hirje gjithë shqiptarëve e të shkuajnë në proteste të shkatërojnë atë gjykat atë prokurori. E dite unë se si e kena këto në Shqipëri. Pse dojnë me dinuhut atë djonë? Atë djonë të lërinë. Si a i punoj, a i maj, a i drejt, a i regull. Pas ka... A i njës nuk vravi. Okej. Okay. Unë kam një firje misore njërzve që donin protest e të shkatrojnë këtë prokurori, këtë gjykata. A shesin shuaj njërzit e donin e vrasin tjerë. Okej, okay, mirë. Vetëm gjykata të... Shqipëri.